Spaki i kërkon apelit të posaçëm të fajsoj Lefter Kokën dhe Alqi Blakon për veprën penale të shpërdorimit të detyrës në dosjen e inceneratorit Elbasanit, vepër për cilën fituan pa fajsi në shkallën e parë. Prokurorët Klodian Brau dhe Arben Kraja kërkuan që Blako të dënohet me 4 vite burg, në përfitim të gjykimit të shkurtuar 2.8 vite burg, ndërsa për Kokën kërkuan të shtohet edhe dënimin për shpërdorim detyre. Ish-ministri është dënuar në shkallën e parë antikorrupsion me 6.8 vite burg me gjykim të shkurtuar.